ata se bën kur do të atë përveç se për interesat e Dirams. Këtë s'mund ta pranoj. Kam edhe një pyetje tjetër. Në fakt ditën e djeshme kryeministri Edi Rama ka bërë një hap pas për çështjen e Imarës duke paralajmëruar ndërprerjen e mandatit të kryebashkiakut në detyrë Jorgo Goro. Pse, le ta themi në thonjza, pse kryeministri Rama po e shet tani Jorgo Goron? Në qoftë se ti më gjën mua një njeri në botë që nuk ka shit Edi Rama, mund të ma bësh këtë pyetje. Po Edi Rama s'bën asgjë tjetër vetëm shet dhe bled. Është një pazaregji amoral në këtë aspekt i pa shoqë në botë. Që e me thjesht. E pazare bën. Se Jorgo Gorë nuk mund tjetë kryetar. Kryetar është ai që zgjedh e mban Edi Rama për shkak të pronave që do të pushtoj me klanet e ti në Himar. Shumë e thjesht. Ta, po qa bërë e mori, tha do të amërë qeveria tani. Do të shpalë distrikt. Distrikti varur direkt nga qeveria, bashkia varur direkt nga qeveria, në gjithë apo jo? Përshë, a i së shorë, ku ka interes, a i është i papërmbajtur, të thëmë një për një, po kështë mund krasot kur me te, se një poet arab shkrojti njerë, thonë tha se ka vdek filan nuk ja u thëmë emrin, se për ne është një emrin dritur, që është të vërteta. Jo, tha, nuk ka vdekur. Shkoni të këvarë, hildin ca qindarka, shifni si do marë frimë. Kjo është Edi Rama. Mos arroni këtë gjë. Zotë Berisha, Jonida Almeri, Fax News. Informacionet e fundit thonë se gjykata ka caktuar datën 26 dhjetor për zëvëndësimin e masës sigurisë nda jush. Ju do të paraqiteni atë ditë në seancë, apo do të jeni në protest, pra pikërisht ditën ku është thirrur dhe protesta? Gjithçka janë, se tani njeriu nuk ka fuqit pa kufizuar. Avoketrit janë ata të cilët do të më këshillojnë mua, por edhe një herë, edhe për ta mbyllur se do dal pa. Gjithçka, çdo qëndrimi imi është përcaktuar nga mungesa e legitimitetit. Ke një shtar, çfarë thoshte? Jo, thoshte kemi pas gjithë ato dosje. Po s'kishte asnjë dosje aty. Dosja e detyruar të jepet avokatit. Po. Avokati kishte 7 faqe. 7 faqe ishin vendimet e gjykatës, që këto e ato marrëzira. Faleminderit. Ju falenderoj tani. Të bëjmë një rrymë së bashku për vitin e ri, se pastaj do kemë obligime të tjera.